I invite the representative of Serbia to participate in this meeting. It is so decided. On behalf of the Council, I welcome His Excellency Mr. Aleksandar Vučić, President of the Republic of Serbia, and I request the protocol officer to escort him to his seat at the Council table. In accordance with Rule 39 of the Council's Provisional Rules of Procedure, I also invite Mr. Albin Kurti to participate in this. It is so decided. Kështu vendoset. Thank you, Madam President. Faleminderit zonja presidente, të nderuar anëtar të Këshillit të Sigurimit. Është një ironi shumë e thellë dhe një faleminderit distopiane për këto pretendime të rrejshme të persekutimeve nga një vend që është njohur që ka kryer gjenocidin e fundit të shekullit 20 dhe pastaj kërcënimet autoritare ndaj paqes dhe sigurisë. Ky Këshill i Sigurimit ka krijuar Tribunalin e Hagës në vitin 1993 për shkak të shkeljeve të rënda dhe krimeve sipas Konventës së Gjenevës. Serbia ka urdhruar, planifikuar dhe kryer vrasje, tortura, gjymtime, genocid në Srebrenicë dhe në Kosovë. Studiuesit e ndryshëm kanë treguar se si përdhunimet janë përdorur si mjet lufte. Brutaliteti asaj që është kryer ka ndryshuar të drejtën ndërkombëtare humanitare për gjithmonë. Nga kjo vuajtje, Kosova doli nga lufta si simbol i luftës për dinjitet dhe triumf i të drejtave të njerëzit. Dhe nuk kemi qenë të trishtuar, kemi ndërtuar veten në një shoqëri shumë etnike e shumë kulturore që sheh përpara me një shtet solid demokratik. 16 vjet pas pavarësisë dhe një çerek lufte, një çerek shekulli lufte pas luftës që ndrojmë krenar një republikë për të gjithë. Shoqëri shumë etnike për të gjithë, dedikimi i qeverisë sonë për dinjitetin, sundimin e së drejtës, ka shtrënguar edhe ekonominë. Që nga intervenimi i NATO-s, jemi angazhuar në mënyrë aktive me shumë alat për të krijuar institucione demokratike efikase. Në tri vitet e fundit, ekonomia jonë është rritur shumë me 6.2% rritje mesatare. Kemi dyfishuar investimet e huaja direkte dhe eksportet dhe kemi rritur me 2/3 në të ardhurat tatimore pa ndryshuar as pak politikat fiskale. E kemi kthyer këtë rritje në pakon më të madhe fiskale, si që është theksuar nga Banka Botërore për të ndihmuar qytetarët drejt për drejt dhe bizneset në përballjen e tyre me shpenzimet në rritje. Kosova është histori e suksesit të ndërhyrjes së NATO-s në pranverë në vitin 1999 dhe një mësim frymëzues se si zhvillimi ekonomik dhe progresi demokratik mund të shkojnë dorë për dore. Ky përparim është theksuar nga një numër organizatash ndërkombëtare. Me 2023, Freedom House ka raportuar që Kosova renditet e para në Ballkanin Perëndimor, e dyta në Evropë dhe e treta në botë për avancimet e të drejtave civile. Jemi përmirësuar me 22 vende për më pak se 2 vjet tek raportuesit PAKOFI dhe në indeksin e lirisë botërore, 21 vende më lart në indeksin e Transparency International për sa i përket perceptimit të korrupsionit që prej se jemi ardhur në pushtet. Rritja dhe miqenia jon ndahet me pakicat. Ne me krenari themi që e zbatojmë kushtetutën me masat më të larta të mbrojtjes së drejtave pakicave. 20 ulse të garantuara në parlament nga 120 total, prej të cilave 10 janë për serbët veçanërisht. Për perspektivën e gjithë popullatës në Kosovë, 1.8 milion banor, ndërsa komuniteti serb është diku rreth 4%. Serbët në Kosovë po ashtu kanë 10 nga 38 komuna, pra mbi 25% të tyre. Jemi siguruar që të ndajmë me një pjesë substanciale të bugjetit për ta dhe betemi të sigur që gjuha serbe është gjuhë zyrtare çdo kund.
punojnë në mënyrë aktive në të ndihmuar nga OECD dhe organizata ndërkombëtare për të ngulitur këto të drejtat. Vitin e kaluar Ministria e Komuniteteve dhe Kthimit, udhëhequr nga një serb, ministër serb, ka ndarë miliona për 265 grante për OECD, për bujq dhe bizneset vogla nga komunitetet jo shumic. Shumica këtyre fondeve i kanë shkuar serbëve të Kosovës. Këtë muaj po lansojmë një iniciativë të re, një nisëm të re, për të mbështetur punësimin për mbi 2000 banor të 4 komunave veriore. Kjo përpjekje do të lehtësohet nga agjencia jone e punësimit në komunën e Leposaviqit, një komunë me shumicë serbe. Ministria Financave dhe programi i zhvillimit ofron edhe bursa për të rinjt serb. Programi Uni i Eficiencës Energji subvencionon ngrojen dhe pajisjet ngroset që është eficiente në energji, ku mbi 20% i takon komunitetëve jo shumicë bashkë me serbet. Kemi ndarë fonde për ndërtimin dhe riparimin shtëpive në komunitetin serb dhe ofrojmë 5.6 milion euro tutje për komunat me shumicë serbe këtë vit. Grantet e arsimit për këto komuna janë 20% më të larta për student krahasuar me të tjerë. Në periudhën 2008-2022, 10 komunat me shumicë serbe kanë gëzuar mesatarisht 62% buxhet më të lartë për kokë banorët se sa për banorët tjerë në Kosovë. Në vitin 2024, Ministria e Komuniteteve dhe Kthimit ka buxhetin më të madh, rritjen më të madhe të buxhetit përveç Ministrisë së Kulturës, së Lindjes dhe Sporteve, që ka investimet për lojrat mesdhetar 2030. Zyra kryeministrit, deklaratat e shtypit lëshohen në shqip dhe në serbisht. Në çdo herë për te i kësaj mbledhjet e qeverisë, po ashtu transmetohen drejt për drejt në shqip dhe serbisht. Ideja që Kosova po kryen spastrim etnik apo persekutim ndaj komunitetit serb është thjesht gënjeshtër. Gënjeshtër që është demantuar nga shumë organizata publike ndërkombëtare. Parlamenti Evropian vitin e kaluar ka miratuar një rezolut duke i kërkuar autoriteteve serbe dhe medjave që të përmbahen nga gjua urrëties ndaj kosovarëve dhe shpërndarjes propagandës për spaslimin etnik dhe pogromët në Kosovë. Vitin e kaluar Komiteti i Helsinkit për drejtat njeriut ka shprehur detajisht se si qeveria e Serbisë përhap frikë me rrezikimin e rrejshëm të serve në Kosovë për të radikalizuar shoqërinë dhe për të krijuar atmosferë toksike në të cilën marrveshja me Kosovën do të refuzohej. Pretendimet të rrejshme janë demantuar edhe nga Iniciativa Evropiane e Stabilitetit, një institut në Berlin dhe Vjenë, që ka siguruar dokumente nga institucionet zyrtare serbe vetë. Statistikat zyrtare për sa i përket sigurimeve shëndetësore, regjistrimit në shkolla, pranuesit e pensioneve, shkalla lindjes në spitale, tregon që përqindja serbe që jetojnë në Kosovë i përgjigjet atyre që jetojnë në Serbi. Pra serbet që largohen nga Kosova, edhe ata që largohen nga Serbia, e bëjnë këtë për të kërkuar mundësinë e Evropë, jo për të ikur ndonjë spastrimi fiktiv etnik. Tani, të fokusohemi tek trajtimi nga Serbia i shqiptarëve etnik atje sot. Fushata spastrimit etnik që bëhet në mënyrë administrative, qeveria serbe sistematikisht i ka hequr mbi 4200 shqiptarë etnik nga regjistri civil në Medvegj dhe mbi 2000 në Bujanoc. Kjo shlyerje e njerëzve ka pasoja të prekshme. Viktimat nuk kanë më qasje në letër njoftime, pasaporta, shërbime mjekësore, ndihmë sociale, regjistrim të veturave, transaksione pronësore, pensione dhe të drejta votimi. Pra i bën ata të jenë pa shtet. Kjo lloj fushate është metode depopullimit, shpopullimit të shqiptarëve. Shqiptarët atje nuk janë shënjestra vetme e regjimit autoritar serb. Me 2 janar të këtij viti,
redaksia Guardianit e ka përshkruar këtë si kapje të shtetit. Par pak orësh, Parlamenti Evropian miratoi me shumicë dërmuese një rezolut që bën thirrje për hetim ndërkombëtar në parregullsitë e zgjedhjeve që janë mbajtur në dhjetor, duke përmendur manipulimin e zgjedhjeve, abuzimet verbale dhe mediat ruse që janë angazhuar në keqinformim në emër të qeverisë. Serbia është parafruar me Rusinë. Është i vetmi vend evropian përveç Bielorusisë që nuk ka vendosur sankcione pas sulmit të Putinit ndaj Ukrainës dhe vepron si kal troje i Putinit në Ballkan në një luftë gjeopolitike ndaj botës demokratike. Kum kam qenë i burgosur politik në Serbi në moshën 24 vjeçare për një 2 vjet e 7 muaj, dëgjoja gardianët aty që gëzoheshin shumë dhe eufori. Një dit, ishte 11 shtatori 2001, ai sentiment jo demokratik dhe autoritarizmi mafioz dhe tortura mbesin ende të përhapura. Tani ti kthehem çështjes së bankës qendrore dhe rregulloris për operacionet në paratë të gatshme që ka hyrë në fuqin me një shkurt. Që t'jem absolutisht i qartë, rregulloria nuk bën asgjë, as nuk e ndalon e as nuk e pengon qeverinë e Serbisë prej ofrimit të ndihmës financiare për serbet të Kosovës. Çfarë do lloj sugjerimi i kundërt nuk është asgjë tjetër përveç propagande të rreshme dhe nxitje e tensioneve etnike. Rregulloria përpiqet siguroj transparencë dhe ligjshmëri të importit të parave në Kosovë në përputhje me kushtetutën dhe pastaj vetë politikën monetare të BE-s. Të njëjtat rregulla vlejnë për të gjitha importet e keshit nga cili do vend, nga cili do valutë. Dhe nuk ndalon transferet e para e dinarëve nga Serbia, e as nuk i ndalojnë transferet e dollarëve nga Amerika, funtave nga Anglia apo lekun nga Shqipëria. Banka qendrore është e përkushtuar për të bërë çdo gjë që mundet për të siguruar që serbët e Kosovës të jenë në gjendje të pranojnë mbështetjen financiare nga Serbia pa kurrë ndërprerje, pa kurrë pengese. I ka dërguar letër homologës së saj Bankës Nacionale të Serbisë duke propozuar marrëveshje për transferet e fondeve në mënyrë të lehtëshme në pajtim të plotë me rregulloren e re. Dhe qeveria jonë është plotësisht e përkushtuar që të siguroj një tranzicion të lehtë me një kohë të mjaftueshme për të edukuar, informuar në vend së të vendosë ndëshkime për mos zbatim. Jemi të përkushtuar që të identifikojmë së bashku mënyrat dhe mjetet më të mirat mundshme për të siguruar vazhdimësinë e transfereve të parave nga Serbia tek komunat e liqme apo tek ekonomit familjar. Regulore e Bankës Qendrore nuk përpiqet të dëmtoj asë një grup të qytetarëve, por që të mbrojë të gjithë qytetarët të secilit komunitet etnik nga kërcënimet e krimit organizuar, trafikimit e armëve dhe pasimit të parave. Gjitha këto aktivitete mbështetet tek lufta ndaj grupeve kriminale që marrin para nga kufiri me Serbi. Qytetarët në veri të Kosovës, shumica dërmuese e cilve që janë serb, kërcënohen absolutisht çdo ditë nga këto grupe të armatosura. Qytetarët serb tanët përballen me friksim nga grupet kriminale që i diktojnë veprimet e tyre që nga protestat e ditë tek votimit. Ata që nuk i bindën kanë vetura të djegura dhe i kërcënohen familjarët. Kur serbët e Kosovës kërkojnë të takohen, nuk mund të bëjmë takimet publike, sepse jetët e tyre, jetesa e tyre kërcënohet. Kjo duhet të ndalohet. Beogradi nuk mund të lejohet pa fund që të financojë kriminalët e vetë, e terroristët e vetë në Kosovë, pa rrjedha të tilla të padeklaruara që janë të paligjshme në Kosovë. Dhe kjo të ndëruar antar të këshillit të sigurimit. Ky është burimi i vërtet i histerisë së Serbisë për rregulloren e Bankës Qendrore. Beogradi ka thirrur alarmin jo për shkak të këmbimit të dinarit me euron, por sepse po ndalojmë thas me para në kufi. Dhe ata ankohen jo për shkak të brengës për qytetarët serb të Kosovës, por sepse ato tubacionet e parave në veri të Kosovës po ndalen
ky takim dhe propaganda dhe pastaj urrëtia që është shprehur nuk është asgjë tjetër përveç një fushate nga një regjim autoritar. Ne kemi mbështetjen e gjerë nga partnerët ndërkombëtar, aleatët ndërkombëtar në luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Banka qendrore dhe rregulloret të saj janë paqë esenciale për atë luftë. Si policia, si prokurorët, si gjyqtarët. Në disa mënyra, nuk kemi të befasuar që Serbia do të krijonte probleme nga procedurat demokratike. Që prej përfundimit të luftës, qeveria serbe u dhequr nga shumë njerëz që kanë mbajtur pozita të larta edhe në pushtetin e Miloševićit, duke përfshirë edhe zotin Vučić këtu, si ministri i propagandës së Miloševićit, ka shfrytzuar çdo lloj fuqie e imagjinate për të gjetur mënyra të reja për të terrorizuar qytetarët. Serbia jo vetëm që promovon mohimin e gjenocidit, por edhe vazhdon ta kryej atë. Pasi që lideri opozitar Sandulović kishte kërkuar falje për krimet e luftës së Serbisë në Kosovë dhe shtroi lule në varrin e një viktime 7 vjeçare. Shërbimi sekret e arrestoi në janar të këtij viti, e ra hodë në humbje të vetëdijes dhe e paralizoi. Në ndërkohë, gazetari serb Radomar Dimić, që ka banuar në Serbi, publikisht ka theksuar që ai planifikon të kthehet në Kosovë, sepse regjimi autoritar i Vučićit e ka bërë jetën të padurueshme për gazetar atje. Dhe tash që po flasim ka arritur në Kosovë. 25 vite pas luftës, Serbia vazhdon me këto përpjekjet për ta rikthyer Kosovën. Një rast i qartë i kësaj ndodhi me 24 shtator të vitit të kaluar, rreth 80 trupa paramilitar të organizuar dhe mbështetur nga Serbia filluan një sulm të paprovokuar ndaj patrullës policore në Kosovë, duke rezultuar me vdekjen e një polici afrim Bunjaku dhe lëndimin e dy të tjerëve. Përkundër përpjekjes terroriste për të përdorur edhe pelegrinët e pafajshëm si mburoja njerëzore duke u përpjekur për të gjetur ato viktima. Policia jon i ka shmangur këto viktima. Me 27 shtator, Serbia shpalli periudhë zi 3 ditore për terroristët e vrarë nga policia e Kosovës dhe nga operacioni antiterrorist. E vërtetë që sot, zoti Vučić po rikujtonte disa serbë që ishin plagosur apo lënduar në incidentet të ndryshme, por nuk i përmendi 3 serbë të vrarë. Pse nuk i përmendi këta? Sepse e di që ata kanë qenë terrorist të financuar, mbështetur, orkestruar nga i vetë. Dhe mu për këta, 3 serbë të vrarë nuk u përmendën fare. Ndërsa me 29 shtator, shtëpia bardhë dhe këshilltari i sigurisë kombëtare kërkoj vëmendjen e gjithë botës për zhvendosjen e armatimeve dhe ushtrisë së madhe afër kufirit me Kosovën. Dhe pas këtij presioni ndërkombëtar, Serbia i tërhoqi forcat të veta. Ndërkohë, policia Kosovës gjeti një tërsi të madhe dokumentesh që u lanë prapa nga terroristët që po iknin me vrapë në Serbi. Dokumentet tregonin që në sulmin e 24 shtator kishte plan më të madh për të aneksuar një pjesë të veriu të Kosovës me një sulm të koordinuar në 37 pozita të ndara. Pastaj do të krijoj një korridor për të mundësuar një furnizim të vazhdueshëm të armatimit dhe trupave nga Serbia. Në muajt vijues, Serbia ka refuzuar thirrjet ndërkombëtare për të ekstraduar terroristët në Kosovë ose për të kërkuar llogari nga ta. Lideri paramilitar i këtij sulmi, Milan Radojčić, i sankcionuar si zëvendës president i Lista Srpska, partisë politike në Kosovë, ende gjendet i lirë në Serbi, ashtu si edhe Serbia, i ka ikur sankcioneve ndërkombëtare për rolin në këtë sulm. Radojčić ka një urdhër arrest që është nxjerrë në shtator dhe Serbia e ka ignoruar. Kjo pandëshkueshmëri është e papranueshme, por edhe rrezikshme. Siç e ka thënë presidenti Biden në tetor të vitit kaluar, historia na ka mësuar që kur terroristët nuk paguajnë çmimin për terrorin e tyre, kur diktatorët nuk paguajnë çmimin për agresionin e tyre, ata krijojnë edhe më shumë kaos, edhe më shumë shkatrim, ata vazhdojnë punën e tyre.
Këto janë fjalë shumë të mëngjura. Serbia duhet të jap llogari për terrorin dhe agresionin e vet, përndryshe do të vazhdojë me të. Këto akte alarmuese të Serbisë për terrorizëm e bëjnë edhe më urgjente kërkimin për zbatimin e obligimeve të marrëveshjes bazë të arritur midis dy shteteve tona. Vitin e kaluar, marrëveshja është lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe reflekton angazhimin e ri të Bashkimit Evropian në zgjidhjen e kontesteve midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe pastaj është miratuar si ligjërisht i obligueshëm nga Shtetet Bashkuara. Obligimi i Bashkimit Evropian lindin nga rezoluta Asamblesë së Përgjithshme 64 / 2298 me 12 maj vitin e kaluar. BE-a e njoftoi sekretarin e përgjithshëm që marrveshja midis Kosovës dhe Serbisë ishte arritur. Hapi vijues logjik do të ishte që BE-a ta regjistronte formalisht këtë marrveshje në Kombet e Bashkuara. Marrveshja bazë e përcakton atë standardin e njohjes de facto në bazë të traktatit bazë të vitit 1972 midis dy Gjermanive. Marrveshja e përmend kartën e OKB-s si drita udhëzuese që rregullon marrëdhëniet midis dy vendeve tona dhe vë mbi palët një numër obligimesh duke përfshirë zhvillimin e marrëdhënieve të mira fuqinjësore siç specifikohet në nenin 1, të angazhohen me njëri tjetrin në bazë të barazisë sovrane dhe të respektojnë integritetin territorial të njëri tjetrit sipas nenit 2, të përmbahen nga kërcënimet apo përdorimi i forcës siç specifikohet në nenin 3. Dhe obligimin e Serbisë që të mos pengojë antarësimin e Kosovës në çfarëdo lloj organizate ndërkombëtare, siç specifikohet në nenin 4. Inovacioni është që të ngritet marrëdhënia de facto midis vendeve në nivel të barabardhëve sovran për te njohjes së thjesht të simboleve institucioneve dhe një avancim të lehtë zyreve ndërlidhëse. Fatkeqësisht, gati një vit pas kësaj, Serbia vazhdon të vuaj nga një pishmon. Kryeministrja Brnabi që ka dërguar letër BE-s me 13 dhjetor duke thënë që marrveshja nuk është ligjërisht obligative. Serbia po ashtu refuzon dy obligime kyçe që të mos pengoj antarësimin ndërkombëtar të Kosovës dhe të mos respektoj integritetin territorial. Ky refuzim, ky i fundit sidomos, tregon për opsionin e mundshëm të invadimit të Kosovës. Në këtë prapavi, në nënshkrimi marrëveshjes nuk është vetëm formalitet, është vetëm një garanci për implementimin e saj të plotë dhe të pakusht, edhe për paqen e sigurinë në Ballkan. Përkundër ofertave të mia të përsëritura, zoti Vučić ka refuzuar të nënshkruaj. E ftoi të nderuar të këtij takimi, të nënshkruaj këtu sot më një herë, duke theksuar rolin krucial të kartës OKB-s në këtë marrëdhënie. Ky akt simbolik do të demonstronte përkushtimin e tij për marrëdhënie paqësore me Kosovën. Kosova kryesisht njihet në gjithë botën për masakrat dhe spastrimin etnik nga regjimi Miloševićit. Por pak njerëz e dinë që kjo ka qenë vetëm një kapitull i fundit në një histori shekullore të krimeve shtetërore ndaj shqiptarëve të Kosovës, duke filluar me Ilija Garashaninin në shekullin 19, figurat udhëhecse kishin shkruar 24 plane për deportimin apo shfarosin e shqiptarëve të Kosovës. Historia popullit ton paraqet një prej betejave antikoloniale të gjithë botës. Gjenociti në vitin e 90 ishte vetëm kulminacion i një shtypje që kishte filluar shumë më parë dhe që kishte bërë jehon të qytetarët e shumë shteteve. Tani, njohja historisë dhimshme të shtypjes dhe dhunës që është përjetuar nga populli ynë, ne jemi të përkushtuar që të mbrojnë të drejtat e secilit individ. Përvojat tona të kaluara na kanë ngulitur tek ne një dëshirë të thellë për të krijuar një mjedis të sigurt e gjithëpërfshirës për secilin. Si shtet që ka te kaluar kundërshti e vështirësi te të mdha, ne aspirojmë të jemi fanar i solidaritetit dhe i respektit për drejtat e njeriut. Faleminderit. Zoti Albin Kurti, po ashtu ka kërkuar fjalën për të dhënë një deklarim tjetër, i jap fjalën dhe prap me respekt i kërkoj që të mbaj sa më shkurt deklarimin.
Faleminderit shumë zonja kryesuese. Dinari nuk është ndaluar në Kosovë. Qytetarët serb dhe jo vetëm ata mund t'i mbajnë dinarët, mund t'i kenë, por që euroja është valuta e vetme si mjet pagese. Në shekullin para prak, para çlirimit, kemi pasur ne vet dinarin gjatë pushtimit, gjatë okupimit tonë. Në shekullin 21, pastaj kemi pasur marka gjermane. E pas kësaj euro. Vetëm euroja është mjet pagese. Kemi dhënë aq shumë subvencione, ndihmë sociale, ndajmë grante për arsime shëndetësi për komunat me shumicë serbe. Dhe më besoni, të gjithë i panojnë eurot pa kur fër problemi. S'kemi asë një rast ku një qytetar serbi Kosovës ka thënë që nuk i marrë të para sepse janë në euro. Në vendet tonë, në vendin fqinj, në Maltezi, diku një qerek i popullësisë deklarohen si serb, por që e kanë euron si valut. Pra, serbët e rëndomt nuk e urrejnë euron. Euroja është valut pagese, mund të mbash para në çfarë do lloj valute që dëshiron. Tani, do të bëj më shumë komunikim, më shumë informim për serbët në ditët vijuese përgjatë gjithë muajit. Dhe do të flas prap në serbisht, ashtu që të më kuptojnë, ndoshta më mirë, ndoshta më qartë, sepse ne që kemi qenë nën okupimin e Serbisë e dim gjuhën serbe. Por ata nuk e kanë mësuar gjuhën tonë, sepse kemi qenë të shtypur, të dominuar. Si që dini, ka shumë rastet e tila të ngjashme në përbot, ku kolonizatori nuk e di gjuhën e të kolonizuarit, por i kolonizuari e një gjuhën e kolonizatorit. Dhe do të flasë në serbisht, që nuk kam asgjë kundër serbë, kam miq që janë serbë, kam ministrin e qeveri që është serbë, Nenad Rašić, zëvendësi ti, Radojica Radomirović, është serbë po ashtu, zëvendës avokati popullit, Sërgjan Sentić, është serbë. Partia ime me votë të fshet e ka votuar zëvendës avokatin e popullit serb, një prej 4 antarëve të bordit në Trepç, që është kompania më madhe minerale, Dragiša Krstović nga Leposavici, prap serb, një jurist i shkëqyshëm gjithashtu. Nuk e besoj që dallimi etnik ose diferenca etnike sjell konflikt. Në të kundërtën, larmia, shumësia është qenia vetë. Por për interesa politik, interesa ekonomik, dallimet etnike mund të përdoren. E këtë po e luftojmë. Unë jam socialdemokrat që beson tek njerëzit, që besojmë se njerëzit janë të mirë. Kriminelet janë individ, nuk ka komunitet që është kriminel. Që të jemë shumë drejt për drejt. Mund të ketë struktura kriminale, por nuk mund të ketë komunitet apo popull që është kriminal. Asnjëherë. Dhe nuk e barazoj shtetin me njerëzit apo me popullin. Na duan shtetet, po unë besoj që populli është edhe më i mirë se shteti dhe duat komunikoj dhe bashkëpunoj me serbët në Kosovë. Por po ashtu, na duhet Banka Qendrore e Kosovës që të bashkëpunoj e të flasë me Bankën e Serbisë. I kemi shkruar letër dhe shpresoj të marrin përgjigje. Më besoni, zonja kryesuese, konvertimi i tabelave nga KM në RKS ka qenë shumë më i vështirë, sepse në tabelat RKS të Republikës sonë, kemi R Republika. Konvertimi është i plot, kanë kaluar pra, nga tabelat serbe në ato kosovare. Në euro nuk shkruan as Republika Kosovës. Nëse i kanë ndruar tabelat, do t'jetë shumë më lehtë edhe më logjike që të bëhet konvertimi edhe më shpejt edhe më i lehtë i dinarit në euro si mjet pagese. Ekzistojnë 4 shtylla apo 4 degë të bankave komerciale. Ne kemi 10 banka komerciale, 8 janë të huaja, 2 janë kosovare.
4 nga këto 10 banka komerciale kanë degë në veri që mund të përdoren për këmbime. 15 institucione financiare jo bankare që mund të shfrytëzohen për këmbim të valutës. Jam kritikuar për veprimet të njanshme, po unë jam kryeministër për shkak se Kosova është republikë. Po të mos ishte vendi im republikë, nuk do të mund bëhesha kryeministër, pra i mbroj interesat e një republike demokratike. Për veprime të dyanshme, në të kundërtën e njanshmes, të nënshkruajmë marrëveshjen të cilën e kemi dakorduar si tekst. Zoti Vučić dhe unë jemi pajtuar për një tekst me 27 shkurt vitin e kaluar në Bruxelles dhe pastaj edhe atë aneksin e implementimit në Ohër në Maqedoni me 18 mars. Pra po, jemi të përkushtuar për dialogun, po e dini çka? Kemi marrëveshje, por që të mos kemi shkelje të marrëveshjes për ta respektuar e zbatuar atë plotësisht, unë po them të ndërmarim një veprim bilateral e që do të ishte në nënshkrimi marrëveshjes, ashtu që ti përmbahemi dhe ti përkushtohemi me nënshkrime tekstit dhe frymës së marrëveshjes. Këtu dëgjuam kritikën edhe kundërshtimin ndaj ndërhyjes e NATO-s që ka shpëtuar popullin tim. 19 shtete para 25 vitesh janë bërë bashk për ta ndalur gjenocidin e forcave të Milošević-it. 19 shtete janë bërë bashk për ta bombarduar një shtet tjetër evropian. Do të duhet këtë qenë shumë keq apo jo? Sepse vendet e bashkimit evropian nga njëherë nuk pajtohen për një deklaratë shtypi. Si u bë pra që 19 shtete u pajtohen për ta bombarduar Jugosllavinë e Milošević-it, do të duhet këtë qenë keq, apo jo? Presidenti i Federatës Ruse, Boris Jelcin, e dinte sa e keq ishte situata në Kosovë. Ai fliste me ish presidentin Amerikan, Clinton, disa herë në javë duke u përpjekur për gjetur zgjidhje paqësore. Ishte gjendje te e te keqe në vendin tim, ndërhyja NATO-s ka shpëtuar popullin tim. Milošević-i ka vdekur në Hagë, në gjykim, por pa pritur vendimin. E kuptoj që disa për jush mund të kundërshtoni ndërhyjen e NATO-s, por duhet kesh qenë në vendin tim, në pranverë në vitin 99, për të kuptuar se sa rënd situata ishte. Katastrofë humanitare. ICJ, International Court of Justice, Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë ka nxjerrë një opinion këshilldhënës në korrekt vitin 2010, duke thënë që shpallja pavarësisë e Kosovës nuk ka shkelur të drejtën ndërkombëtare. Apo rezolutat e Këshillit të Sigurimit që janë pjesë e të drejtës ndërkombëtare. Në planetin tonë nuk ka gjykatë më të lartë se Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë, e ajo gjykatë ka theksuar që shpallja pavarësisë nuk e ka shkelur të drejtën ndërkombëtare. E drejta ndërkombëtare përfshin edhe rezolutën 2024 të vitit 99. Pra ky debati juridik për arsyeshmërinë e pavarësisë sonë ka përfunduar tashmë. Dhe e fundit gjë që desha ta përmend. Në këto tabloidet serbe, këto ditë, në ballinat e tyre, shohim fantazi të hakmarrjes së Kosovës ndaj serbëve. Nuk do të hakmiremi, po mbi 10.000 civil të parmatosur janë vrarë, 20.000 gra të përdhunuara, por nuk do të hakmiremi. Unë dua drejtësi dhe drejtësia është drejtësi vetëm kur nuk ka hakmarrje, pa është shumë me rëndësi ta theksoj që për të pasur paqe midis Kosovës e Serbisë, marrëdhënie normale, kjo fantazi duhet të ndalet, nuk do të bëjmë hakmarrje. Jam kryeministër që do t'i garantoj të gjithve, nuk do të ketë hakmarrje. Drejtësi pa marë parasysh papavije në kryezve, qoftë ata gjatë apo pas luftës, gjatë paqes, për motive politike apo ekonomike. Ju falenderoj shumë.